Në Kosovë bie numri i viktimave dhe i të infektuarve me koronavirus. Në Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik bëri të ditur se në 24 orët e fundit, 3 qytetarë humbën jetën nga COVID-19, ndërsa u regjistruan edhe 70 të infektuar. Tre të vdekurit nga koronavirusi në 24 orët e fundit në Kosovë e quan në 589 numrin e përgjithshëm të viktimave nga ky virus. Gjatë 24 orëve të fundit në vendin ton, u konfirmuan 70 raste të reja me COVID-19, derisa 122 u shëruan. Nga pandemia COVID-19 deri tani në komunën e Rahovecit kanë humbur jetën 27 qytetar. Aktualisht në këtë komunë janë 40 raste aktive me koronavirus. Komuna Rahovecit pra nuk i ka ndërprer aktivitetet asnjëherë përkundër faktit që jemi përballur me pandeminë e cila vazhdon të jetë e pranishme dhe në komunën tonë. Kemi 116 raste të shëruar, kemi 20 raste aktive, ndërsa 27 i kemi me fatalitet që direkt ose indirekt si pasoj e konfirmimit me COVID-19 kanë vdekur, pra qytetarë nga komuna Rahovecit. Ne përveç që jemi përball me pandemin, edhe jemi përpjekur që ta administrojmë sa më mirë, sa më të përgjeshme, kemi ndërmarrë veprime dhe hapa konkret në drejtim të rritjes e kujdesit të shëndetit publik, shëndetit qytetarëve tonë. Ndërsa në komunën e Ferizajt, ka shenja përmirësimit të gjendjes epidemiologjike. Pacientët të cilët momentalisht janë të hospitalizuar në spitalin e përgjithshëm të Ferizajt janë në gjendje kryesisht stabile. Prej numri përgjithshëm i pacientëve është 19, prej tyre 17 pacientë në oksigjenoterapi. 3 pacientë janë në gjendje pak më të rënduar shëndetësore që kanë nevojë për përkujdese pak më intensive. Në 2 javësh e fundit ka qenë stabil, domethënë ka pas nevoja të shtuara për hospitalizime të reja. Kryesisht pacientët që janë të hospitalizuar në mënyrë graduale është duke bo lëshimin në shtëpi për shkak të përmirësimit të gjendjes së tyre shëndetësore. Ndërsa kryetari i komunës së Rahovecit Smail Latifi bëri të ditur se pandemia COVID-19 i ka goditur më së shumti fermerët, kërkon përkrahje nga qeveria. Edhe për shkak të gjendjes me pandeminë, e mungesa e tregjeve ose plasmonit të produkteve tona nëpër tregje, në tregje vendore, në tregje ndërkombëtare, ju e dini që gastronomia pothuajse ka kufizime tashpra, vazhdon të ketë edhe sot, si vjet nuk ka pasur dasma, si vjet ka pasur një numër jashtëzakonisht të vogël të mërgjimtarve. Të gjitha këto kanë ndikuar ose kanë qenë shkaktar që të kufizohen ose zvoglohen shumë mundësit edhe të prodhuesve. Këtë rast edhe të përpunuesve të rrushit, po edhe të fermerëve ose bujqve. Deri tani në Kosovë numri i përgjithshëm i rasteve të infektimeve me COVID-19 është 14.566. Numri i rasteve aktive është 2705. Menaxhimi i pandemis u kritikuan nga Partia Demokratike e Kosovës duke cilësuar si dështim të qeverisë. Në reagimin e PDK-s thuhet se Kosova shënoi ndër rastet më të larta në botë sa i përket numrit të infektuarve dhe të vdekurve për kokë banori, ndërsa u fut në listën e zezë të udhëtimeve të qytetarëve tan nga shumica e vendeve të rajonit dhe ato evropiane. Sipas PDK-s, krahas kësaj, qeveria Hoti dështoi të dalë në ndihmë ekonomisë dhe qytetarëve të vendit, duke mos përmbushur as për së afërmi premtimet për rimëkëmbje ekonomike. Mira punëtor po rrezikojnë vendet e tyre të punës, ndërsa qindra biznese janë afër kolapsit si pasoj e krizës së shkaktuar nga pandemia dhe paftësisë së kësaj qeverie. Qytetarët e Kosovës po varfërohen çdo ditë e më shumë, thuhet në reagimin e Partisë Demokratike të Kosovës.
Në këto rrethe na pandemie të hënën nis viti i ri shkollor. Kryeministri Abdulla Hoti deklaroi se rreziku nga infektimin nga COVID-19 mbetet shumë i lartë, pavarësisht rënjes së shifrave në ditët e fundit. Shtoi se na duhet mobilizimi plot i të gjithëve për të ruajtur jetën e atyre që më së shumti janë në rrezik, sidomos tani kur po shkojmë drejt vjeshtës me gjendje të rënduar edhe për shkak të gripit sezonal. Kryeministri Hoti bëri thirrje të punohet së bashku me disiplinë maksimale në respektim të masave mbrojtëse, në mënyrë që fëmijët tanë të jenë të sigurt, të kenë mundësi të marrin dijen në bankat shkollore dhe të mos detyrohemi të ndërprejmë prap mësimin. Në këtë kohë rreziku të përhershëm nga koronavirusi mbi të gjitha është shëndeti, por me gjithë këtë edhe zhvillimet politike tërheqin vëmendjen. Për marrëveshjen Kosovë-Serbi po zhvillohet një debat nga distanca mes pushtetit dhe opozitës. Partia Demokratike Kosovës vlerësoi se delegacioni Kosovës i udhëhequr nga kryeministri Hoti humbi shancin historik për arritjen e një marrëveshje me njohjen e ndërsjellë mes Kosovës dhe Serbisë në Washington. Sipas PDK-s, nga përplasjet e brendshme me fisnora të antarëve të delegacionit, u pranua të ndahet pronësia për liçenin e ujmanit me Serbin, u lejua të negociohet për pasurit kombëtare të Kosovës dhe u rrezikuan interesat strategjike të vendit. PDK-ja konsideron se qeveria Hoti dështoi të përmbush pritjet e qytetarëve për arritjen e një marrëveshje historike finale, duke rrëshqitur gradualisht drejt temave teknike me Serbin. Qeveria është e dobët, as pak transparente dhe pa kurfar mbështetje legjitime qytetare për të qeverisur me Kosovën, thuhet në reagimin e Partisë Demokratike të Kosovës. Reagoi kryeministri Abdulla Hoti, tha se nuk ka më izolim të Kosovës. U shpreh se për 100 ditë e kemi kthyer Kosovën aty ku e ka vendin, në shtëpinë e bardhë në kryeqytetin e Bashkimit Evropian në Bruksel, në selinë e NATO-s, në Paris dhe së shpejti edhe në qendrat e tjera. Kryeministri Hoti tha se pas një devijimi disa vjeçar e kemi kthyer Kosovën prap në rrugën e integrimit euroatlantik. Shtoi se gjithë kjo është arritur pa shpenzuar miliona për lobim, por me përkrahjen miqve, duke bindur se kjo qeveri është serioze karshizotimeve të veta me vendimarje bazuar në ligje dhe kushtetut e jo në interesa para politike. Kaloi mbi një javë që kur u nënshkrua marrëveshja Kosovë-Serbi në Washington. Vetëvendosja dhe Partia Demokratike Kosovës prej vitësh kanë mospajtime pothuajse për çdo gjë. Por tani si dy parti më të mëdha opozitare, qëndrimet e tyre përputhen në një pikë, kundërshtimin e marrëveshjes Kosovë-Serbi të arritur në shtëpinë e bardhë. Në këtë kuadër, Vetëvendosja dhe PDK-ja po kritikojnë edhe moratoriumin një vjeçar të Kosovës për antarësim në organizata ndërkombëtare. Kryeministri që rikujtoj se në këtë rafsh nuk mund të bëhet gjë pa përkrahje amerikane. Në lëvizjen vetëvendosje konsiderojnë se kryeministri Abdulla Hoti në mënyrë të vullnetshme ka hequr dorë nga shtetësia e Kosovës në periudhën vijuese një vjeçare, e quajnë veprim të dëmshëm për vendin. Efektivisht, çka ne kemi thënë përmes kësaj marrëveshje, Kosova ka thënë përmes kësaj marrëveshje, është që për një vjet shtetësia ime dhe elementet përbërëse të shtetësisime janë të pamjaftueshme që organizatat të më pranojnë mua si palë të barabartë. Është suspendimi shtetësis edhe është një mosnjoje ndaj vetës në mënyrë të vullnetshme. Atëherë si mund të ketë prishmëri që një subjekt tjetër në të ardhmen mund ta një Republikën e Kosovës. Qëndrim kritik për heqjen dorë një vit nga aplikimi për antarësim në organizata ndërkombëtare mbajnë edhe në subjektin tjetër opozitar në Partinë Demokratike të Kosovës. Është shumë e dëmshme për arsye se për ne është e paqartë se pse Kosova ka hequr dorë nga politika jashtme. Cila është arsye pse Kosova? Kjo është bërë e paqartë ose ne nuk e dimë. Edhe për ne po duket e palogjikshme se veprim që kryeministri një vendi të jetë dorë nga politika jashtme, sidomos kur është çështja e njohjes së antarësimit në organizata ndërkombëtare. Nga ana tjetër, kryeministri Abdulla Hoti këtë moratorium një vjeçar për aplikim për antarësim në organizata ndërkombëtare e sheh si një periudhë drejt marrëveshjes përfundimtare me Serbinë. Po ju duhet ta keni parasysh, asnjë antarësim në organizatën ndërkombëtare dhe asnjë njohje e re nuk mund të sigurohet nëse ne nuk e kemi mbështetjen e SBA-ve dhe të vendeve kyçe të BE-së. Ato që na është kërku, hajde të ulemi gjatë kësaj periudhe që kemi
përpara, të mundohemi të punojmë drejt marrëveshjes finale. Nëse lexoni me kujdes pikën që lidhet me këtë moratorium, pra është moratorium sa i përket aplikimit të Kosovës në organizatën ndërkombëtare, ndërkaq është moratorium për Serbinë për të ndaluar fushatën e çnjojve. Kosova vitet e fundit nuk ka mundur të bëhet pjesë asnjë organizate ndërkombëtare, dështoi të antarësohet në UNESCO dhe Interpol. Lëvizja vetë vendosje po mban në pothuajse ditë për ditë konferenca për media për pikat e marrëveshjes Kosovë-Serbi. Këtë të shtunë, kjo parti opozitare shprehu pikpamjen se kryeministri Hoti vuri në nënshkrimin për mos njohjen e kufirit shtetror që ndan Kosovën me Serbin. E ndjekim deklaratën. Në zotimet e fundit e Hotit e nënshkruar me, pra me datën 4 meshtator të këti viti, janë trajtuar, pra ku janë trajtuar edhe temat që ka të bëjë me ndarjen e ujmanit, me mini Schengenin, me lojen me diploma dhe certifikata, me daljen në Adriatik të Serbisë përmes autostradës dhe Kurudhës në për Kosovë, me moratoriumin e aplikimit Kosovës në organizatat ndërkombëtare, si dhe çështje tjera, është përfshirë dhe çështja e kufirit mes Kosovës dhe Serbisë që në këtë marrëveshje nuk i referohen as nuk e trajtojnë si kufi dhe shtetëror. Në zotimet e ti Hoti, vuri në nënshkrimin në mos njohin e kufirit që ndanë Kosovën dhe Serbinë. Tash kemi të bëjmë me një njeri që nga pozicioni i kryeministrit nuk e njeh kufirin shtetëror në mes Kosovës dhe Serbisë, pra nuk e njeh kufin dhe kufit shtetëror të vendit të cilin e qeverisë. Me këto zotime që nënshkoj Hoti, përveç humbjeve të tjera që i soli Kosovës, kufijës shtetëror që ndanë Kosovën dhe Serbinë, si që tham, i referohet si pik e përbashket e kalimit. Pra, këtu nuk përmendet fare në këtë dokument, si që nuk përmendet fjala Republikë e Kosovës, nuk përmendet as fjala kufi. Marrëveshja Kosovë-Serbi në Washington po vazhdon të zbërthehet në detaje nga pika në pikë dhe të analizohet jo vetëm nga partitë politike. Kësaj herë njohës të sigurisë vështrojnë më në thellësi pikën 10 të kësaj marrëveshje, që ka të bëjë me sigurinë dhe shkëmbimin e informacioneve të palëve të përfshira në këtë marrëveshje. Njohësi i sigurisë Nureddin Ibishi mendon se qasja në informacione përmes sistemeve amerikane që janë paraparë në marrëveshjen e Washingtonit është e mirë se ardhur për institucionet e sigurisë në Kosovë. Ky bashkëbiseduës shpreh pikpamjen se këmbimi i informacioneve ofron siguri më të madhe në vend dhe rajon. Mendoj se përgjithsisht kjo ndikon si në prevencion të luftimit, krimit të organizuar dhe terrorizmit, po njëkohësisht edhe njërë donë aktive të jem antara, po të jem pjesë e një procesi, në jep një lehtësi në këmbimin informacionit, po dhe rujtjen e saj, por normal do të kjo, këtë kjo sistem, kur kalon fazën aplikative, të jetë donë një koreksi në këmbim të informacionit, po jo të kesh përdoret, qoftë nga Serbia, apo Kosova, apo dikush të donë i tretë. Mirë po për pikën 10 të marrëveshjes Kosovë-Serbi, mendim ndryshe ka njohësi tjetër i sigurisë Drizan Shala. Mendoj se është një pikë shumë teknike, ku Kosova dhe Serbia përfitojnë qasjen në sistemet e sigurisë të cilat i përdorë Shtetet Bashkuara të Amerikës sa i përket udhëtarëve të pasazerëve nga një vend në vendin tjetër, por më kryesorja është se Serbia e Kosova nuk kanë arritë marrëveshje si të fuzionojnë sistemin e tyre të informimit sa i përket udhëtimit të udhëtarëve nga Kosova në Serbi ose nga Serbia në Kosovë. Dhe kjo po mua më lënë me dyshe bukur të mëdha se kjo marrëveshje më shumë i përket sigurimit të sigurisë së udhëtarëve të cilët mund të lëvizin drejt Shtetit Bashkuar të Amerikës. Bashkëbiseduesi ynë tjetër, Nureddin Ibishi, konsideron se kjo pikë nuk duhet të keq përdoret nga palët e përfshira e aq më pak nga Serbia. Nëse Serbia vazhdon me avazin e vjetër, atëherë ato realisht mund të keq përdoret, sidomos kur ka të bëjë me marrjen e informacioneve që janë sensitive, që kanë të bëjnë me sigurinë e vendit, po edhe për persona të caktuar që ata shpesh dinë ti keq përdoret, sidomos pjesëtarët e Ushtrisë Shtetërore të Kosovës që shpesh mund të arrestohen sikur që ka vazhduar deri tash.
Nga ana tjetër, në Ministrinë e Punëve të Brendshme nuk kanë dashur të flasin për këtë çështje. Pika 10 e marrëveshjes së arritur në Washington në mes Kosovës dhe Serbisë, përpos që parashet që palët të rrisin kontrollimin e pasagjerëve në linjat ajrore, shkëmbimin e informacionit midis tyre dhe brenda kornizës së bashkëpunimit më të gjerë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkan. Parashe edhe përditësimin e teknologjisë për të luftuar aktivitetet e paletshme, duke zbatuar dhe funksionalizuar sistemet e shqyrtimit dhe informacionit të ofruara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndryshen nga shumica që këto dit janë përqendruar në aspektet e marveshjes Kosovë-Serbi, të nënshkruar në Washington, kryetarja kuvendit të Kosovës, Vjosa Osmani, shfaq shqetësimin për ecurit e bisedimeve me Serbi në Bruxelles, ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Kryeparlamentarja Osmani në intervistën dhënë në Radios Evropa e Lirë, thasë është brengosëse që kryeministri Hoti ka pranuar që të rihapët çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ndjekim këtë pjesë. Për fat të keq, kryeministri aktual është i vetmi zyrtuar publik i Kosovës që ka pranuar deri sot që të rihapet tema e asociacionit të komunave serbe, dhe e dyta është i vetmi zyrtuar publik deri sot që e kundërshton vendimin e gjykatës kushtetuese të vit për asociacionin e vitit 2015 dhe kishte deklaruar publikisht dje në Parlamentin Evropian se do ta zbatojë në plotni marrëveshjen e asociacionit të vitit 2015. Kjo marrëveshje në tërsi ka rënë poshtë nga gjykata kushtetuese, është hedhur poshtë dhe diku prej titullit deri te pika e fundit gati se secila pjesë e saj është konsideruar se është në kundërshtim me kushtetutën. Kurse tani kemi një kryeministër i cili thotë që do ta zbatojë atë në tërsi, edhe pse e din që sipas vetë gjykatës son është në kundërshtim të plotë me kushtetutën, krijon kompetenca ekzekutive për atë asociacion që është një farë lloj hapi drejt një autonomie territoriale me kompetenca ekzekutive për serbët në veri, dhe i cili është një lloj preludi ose një lloj hapi paraprak për ndarje, sepse ne e dim çka po ndodh sot në Republika Srpska. Koronavirusi dhe pasojat e mëdha që po lë, por edhe zhvillimet politike me jo pak pikpyetje për të ardhmen e Kosovës e bëjnë këtë kohë me zymtësi. Qytetarët e Kosovës duket se mezi po presin fundjavat për t'ja mësyrë masivisht plazheve të Shqipërisë për pak pushim. Në kufi radhët e veturave ishin kilometrike. Shqiptarët e Kosovës i mbeten besnik plazheve të vendit edhe në këto ditë të nxehta të shtatorit. Këtë të shtun, mësohet se kanë kaluar kufirin drejt Shqipërisë mbi 15.000 qytetarë, duke krijuar radhë kilometrike në Morin. Sipas të dhënave, në pikën kufitare po punohet me procedurë të përshpejtuar e me kapacitet të plot me 6 sportele. Në Vlorë, Shëngjin, Durrës, ku dojna? Për Shëngjin. Sa të dërëni? Për vikend. Vikend, da? Po, pa moti i nxehtë, që të pushimi me i kalu ma tepër. Po, për fundjavë një 2-3 ditë. Na Kosovarë, si çdo herë, kemi qenë me Leviz. U Shqipëri kena me një javë kësmet. Shëngjin, mas pari, veli poj, do këthemi pak ka Tirana, Durrësi, do dolim, shëtisim, të knaqemi. Këtej do me ikë për Shqipëri tashtë. Do me shku mu knaqë, nare nia, shumica, po shkemi po knaqemi. Qa me bo? Sa i takon muajit gusht, në Shqipëri janë futur më shumë se 800.000 qytetarë të Kosovës për pushime në bregdetin e vendit. Nga ana tjetër, gjatë 24 orëve të fundit, në pikën e kalimit kufitar të Qafthanës, kanë qarkulluar më shumë se 5.400 shtetas shqiptarë dhe të huaj. Sipas të dhënave, kanë hyrë në vendin tonë nga Maqedonia e Veriut mbi 3.600 shtetas dhe kanë dalë mbi 1.800 të tjerë. Shifra tregojnë se numri i hyrjeve vazhdon të mbetet i lartë krahasuar me javët e kaluara, kjo edhe për shkak të motit të mirë që favorizon vazhdimin e plazhit. Njën nga zejët me traditë gjatë është edhe ajo e këpucëtarve. Në Ferizaj Vëlezërit në Bihu, këtë zanat të trashëguar nga të parët e tyre e bëjnë për më shumë se 20 vjetë. Vazhdojnë të asgjasin jetën këpucëve të qytetarve me po të njëjtin pasion si kur 4 dekada më parë. Ky është Osmani Bihu, njëri nga këpucëtarët e pak që ka Ferizaj, Ebesa dhe Kosova.
Osmani me këtë zeje merret që nga viti 1977, për më shumë se 43 vjet, ai së bashku me vëllahun kanë prodhuar e riprodhuar këpucë të ndryshme, jo vetëm të banorëve të Ferizajit, por edhe të klientëve të tjerë që vinë nga pjesë të ndryshme të Kosovës. Rëfimi për dyqanin e tyre të vogël që mban emrin Ylli, na kthen në vitet e 50-ta, atëherë kur gjagja i tyre u kishte mësuar disa nga specifikat kryesore të kësaj zeje. Unë e mirë me këtë punë qysh për vitit 1977, qysh kur kam qenë në shkollën fillore. Trashëgimi e kem pej migjës e kem pas pustar, a i ka punu qysh për viteve 50-ta. Këtë punë, trashëgimi të familjes të tij, Osmani thot se e bën me shumë pasion, ndonëse në këtë kohë, përfitimet janë shumë të vogla. Sipas tij, interesimi i gjeneratave të reja për të mësuar këtë zanat është shumë i vogël, por edhe dëshira dhe nevoja për të riparuar këpucët, po ashtu, është në rënje çdo ditë më shumë. Tash nuk janë këta trit, nuk janë të interesum. Djalin e ka me ka, dyqanin e ka, ai punon ka pak që të me këpucë, ai ka trashëgimi e ka të djali. Kohën e fundit shumë janë pak të interesum. Osmani së bashku me vëllahun Isufin, përveç që zgjasin jetën këpucëve të dëmtuara, ata shumë vjet më parë, por edhe tani, bëjnë edhe prodhimin e këpucëve, të cilat deri para pandemisë ishin shumë të kërkuara. Mas shumë të që të mali kinës të që ka imë, sa është përgjësi, jo ishte këpucët, që kjo në ka mas shumë të në ka dëmtuar, këtë, përgjësi, këtë, jo veç për të këpucëtartë. Kjo koha pandemisë, shumë në ka. Në ka dëmtu shumë, edhe punë s'ka. Fjallë të ngjajshme për zejen, problemet financiare dhe punën që bëjnë sot, thëtë edhe Isufi, vëllau i Osmanit, i cili po ashtu ka shumë vjet që merret me këtë zeje. Ka pak përdojmë, për para kina përdojmë shumë, tash nuk jem të përdojmë shumë, tash vesh në i kërkes, në i mishteri që përko, përdojmë uca kvalitative, përdojmë pucat likurës. Në mesin e këpucëve që prodhojnë këta dy vëllezër nga Ferizaj, janë edhe tash të quajturat kaubojkat, të cilat ata thonë se i prodhojnë që nga vitet e 80-ta. Më shumë të kemë këtë kaubojkën e prodhojmë që shpi vitet e 80-ta. Për ata që mund të kenë rezerva ndaj këti zanati, vëllezërit në bihu thonë se ati thjesht duhet i apim një mundësi, sepse në fund të fundit, si pas tyre, ajo është si një lloj burimi i ujit, i cili pikon nga një herë më shumë e nga një herë më pak, por me rëndësi është se as një herë nuk shteron. Të nderuar shikues, ndoqët edicionin ton informativ 21 Live News. Për më shumë informacione, vizitoni edhe portalin ton rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim.